Okokori Dukaj Peisijek përpjekja Raqimaq Lloqipe, Akatarko stresi emocional. Ndiqinename ko programi avdisuno, Shpresa Tuqe, Sikajmaqe po but, li ndihmomaqe tikinen apo emanushenva vera, pashetu mende. ITVR Albania prezantonella. Shpresa Tuqe. Shukarkavilenko programi Shpresa Tuqe me Isnomi Rudina. Li sinomko studio e Nazejaha, Animaqe Tumende, informacionja li inkuraimja. Përshëndetje të renje, isi kënaqësia ka me nisinen pale toqi, li lutja Mari isi tu menje çaçe, te informonjon e çështja e jetaqe çdo diveqi, te ndërgjegjësonjon, e hapenje ka kamlolla petelen, li tërollaha, te inkurajonaha tu men mashkare dumaqe e devleqi. Avdje ka daa duma, je qe problemeqe, ka butu mendar të na mendonenlla ndo ekfora. Ka daa duma e kokori mudarimaqe, po isi çaçejek problemi but baroko divesavdi sune. O kokori dukajpe, mund të përfshinell grështi pe, tabari pe, çini pe, durdi pe grushtjenca ose çallaj pe komuri, shkaktomaqe duk. Nëse tumen ose ndoeka tumen pinxhena, isi përfshime, ko shkakto pe e dukajmako. Akia mund të ve dhjek shenja e shqetësomaqe, xhungale emocionale. O ekspertja shpjegonena ka, o kokori dukaj pe zakonisht, fillonella sarjek mënyra, lloqi maha o presioni, shtojme a këtar komendimja, lion ndjenje shqetësome. Akia mund të lloqja qell përkohësisht, i duk emocionale, kana kavella o manush. Akia buçolla lloqi pe i përkohshëm, se i arsyeja themelore na ne zgjidhime, akëllaqe mund të pasonella o ndjenje fajaqe e llaxhaqe. Akia isiodia ka qereno manusha, te vazhdoneno cikli e kokori dëmtomako. Somollaha, o dukaj pe veteako mund të delle manushen jekloqipe i përkohshëm, që ko fillimi, akia mund të qerdjolle mënyra normale, je qe manusheqi, ka isi përballo maha, sofora ka hasinelle vështirësia ki jeta piri. O manushat hena gjere ndryshome, ka shkaktonena lenje stresi, li shqetësope. Lica manusha mund të diqen akëlla vështërsie sar dromome, raskapitime, shkatrome. Kanatena jek burope, paqanduno, cilësomaqja kva presioni. Shtojme, li opresioni barjolla, li qerdjolla, bi durome, ca manushenje. Mund të përdoronin pumaro trupi, sarjek mënyra shprehimaqe o mendimja li o haduni pe, kana muçinena të penenen zereha o pre. O arsye ko kokori dukhajpe, veç o me këtar kotërne, mund të vell va versoj, vështirë pe koqer, qeri pe dumengo apo problemja e miqenca, presioni ki shkolla, gacmo pe li përfshi pe kobullizimi, kibernetik, depresioni, ankthi ko kokori paqja pe te laduno, tranziacionja li ndryshimja, sa ndrysho pe ki shkolla, përdoro pe alkooleko li drogako e vaver e vaver. Nëse tu ben, ose ndojeka pinxhena, na kavella jek cikli kokori dukaduno. Isi rëndësiako të kontaktonen, je qe profesionisteha, ka mund të ndihmonell le. Sarpendam, o dukhaj pe vetejako, referonjolla jek sjellja ka isi dromome, qedhimeha je qe personjeqe. O manusha po e khora, dëmtonena pumari vete, sar përgjegjësja akëtar, kondjenje ose e mendimjendar vështirësome, ose dukhadune, li kamena ka i jeta lenjit e ndryshonell ki e kfar mënyra. I si rëndësia ka të tërë o situate e kokori dukhajmaqe, ka konsideronjon serioze, se mund të ten pasoje serioze, shkaktome i si maqe, li avimaqe e qe personjeqi. O kokori dukaj pesjek shenja ka motovella ka, o individi të la vështirësia të përballonello stresi, lo vështirësie ki jeta, o dëmtime vetejako i si haca dobijaha, se sa o mënyre vavera, përballo maha, o mund të shkaktonell dëmja soforaqe, ko trupi li, baraqello rreziqi ko kokori dëmtope, li po kunja ko kokori mudaripe. Butërne ka dëmtonena pi vete na motëvena se qeqe. O dha mund të hadion kokori, po i çaçej si, ka mund të raqen dihma ka nevojtinjolla lenje. Nëse tena paqa pe e qe prinderete, mësuesi, këshilltari ose jek barova ver, mund të vel dobime. Të den duma lenca akëllat shimunaqe. O dipe duma mund të ofrone dhjek mundësia ka tumen mund të fillonen, të haven o arsye soqe duk havena i vete. Së mund të ndihmonel tumen, të pingjen o problemja ka përjetonena. Sa shembulli, ca tërne ka dëmtonena i vete, përjetonena poshtrope, e moshatarienda pumare, vështirë sope, koqer, presionja ke shkolla, ose problemja vera, ka mund të na kadion e mbështëtimaha e vaverenje. O doktori e familjako mund të ndihmonel tumen ose mund të ofronel tumen koje këshillusi, psikologu ose psikiatër. Ka mund të denduma o prall akëllat shimunaqe. Lje problemje pande akëllaha. O ndahi pe provojengo e koko i dukajma që je që profesionisteha ose personi ka tumen paqana i si e khapa rëndësiaha drejt e tiknjomaqe, rreziqeko e dëmtomako, je që foraha, peqe. Nëse jek manush i afër tu menca, i si a kale situatate, i si rëndësia që të den duma hapime, ili sose mund të therën la vështirë të haven, se sose dëmtonella qëllimeha i vete. Nëse ov motovella tu menje, e kokori dëmtimeqe, pendiola pe ka i si hapime të mangjel ndima a këtarkova vera. I si rëndësia që të na premtonen, se tu me ka diqen le garaduno a kale situataha. I si shukar të mangjen ndima, ca hapjenje ka, mund të len ndimo maqe ndo e qe. I si ka tu men mund të puqene miko tu mare, nëse ka hadiol pere hato me, ka të diskutonjol je që e prindeha, mësuesi apo mjeku, ose këshillusi. Të rollaha mund të vel dobi me, ka tu men të shoqëronen e mike tu mare, ka të diskutonela kwa problemi je që manushea ka paqalla le. Nëse mendonena ka o manush, krynella o kokori dukajpe i si ko rreziqi je që foraha. Mund të kamlolpe të motoven, je që që ka i si po baroli paqame. Ile nëse o tërno, ki duma, rezulton la të pranonel indima. O adoleshentja sofora e po but, ndërvepronena veprenca mashkar e medjenje sociale le telefonjenje celular. Sa rezultati akëllako, olla mund të na khaven po haca koha e familjaha, li po but koha e miqenca. Sarko interneti ajadh ili avri e qeretar. A kja e si somollaha je koha ndryshim njenje, fizik, sar e qjenje ili e çhavenje. O tërne mund të përjetonen, ndrysho pe, si gjardune, fizike, ka mund të ningen, koshjeco pe, e trupeqe baro. I forma ose i pesha, problemja ose shqetësimja, rrethe hamaqe, bari pe e humoreko, lishtoj pe e anktheqe, social. Dëshpëro pe ose depresioni, ka mund të ningen kokokori paqa pe, të lado ose problemja vavera. O shëndeti i dobët e godiako ki adoleshenca, mund të gjallë kra për kra ko rreziqava vera e shëndeteqe, liolla e animaqe, përfshima o përdorime alkoolekoli e drogako, anena dhunaha ki marrëdhënia na sigurome seksuale, o dukaj pe vetejako e vaver e vaver, e shkakteta se but ani pe liza konja shëndeteha, na kavena këtar ke adoleshenca, ki mosha po bari, i si po bute rëndësia që ka të mështetinaj adoleshentien, ko zgjidhi pe praktikako shëndeteha, ka ollata ndihmonene mirëqenia lenji. Mbivarësiako e piqendar ka isia këna, o marrëdhënie tu mare i si rëndësia ha të reagonen ka i sinen sofora o t'ka, ndihmomaqe adoleshenten tu maro. Kam limaha limbështëtimaha, ki çdo koha e vështirë. Fillomaqe jek biseda leha. Puqen lesa na kada dive avdie, përpiqinjon të krionen, rastja bisedenje, sa shembulli. O gato pe darkako toqi. Qen puqi pe hapime, sjarome hadiomaqe, se sar hadiolla. Mund të puqen, a muqineha të shpjegone, se sonën kuptonella, ose sar mendonedha se ka hadiollsa. Nëse puqena le e mendimnjenje leqe, lindahinena leha o mendimja tu mare, ki mënyra ka të haven po shukar e khav khavre. Nëse sine shqetësome dukaj mata i kokori vete. Mund të vedhek problemi. Hapinjon po but kujdesehet e maha. Li përpiqinjon të puçaqen. Nëse adoleshenti tu maro, terdando e kvora mendimja sarakëlla, mund të ndihmonen le. Nëse fillonen atë puçeneva verenje, na vetëm e veteja që piri, sar shembulli. Ca manushaki mosha tiri, dukave na i vete pumari, athena shundondo e kvora. Ndoje ka këtar komalla tu mare. Ka qerella qua veprimi, siguronjene tikine tu mare, ka te vel soforot ka, leha sar shembulli. Tu gjineha, sofora mund të de du mamanca çdo çimonaqe. A kja thella të qedhe tikinenca, ka te haven se, olla mund të den du matumenca, li se tumen kamena ka te ndimonen len. Tëvenko di chope olla chipe li obila chipe lengo, li usharen len erasimaqe qoft i li olla tikne. I dynjaja di qolla bi parashikome, e adoleshenteqe tiro. I lio mund të thellë vështirë sope, të ha djolko kontrolli. Motoven leqe, ka tumen havena akia, kontrollonen o medje lenje sociale, li o shprehi pe lenje shoqërore. Den duma tu mare adoleshenteha, e kohaqe kana kaveda ko interneti, li e kujdese që ka të qëndronel sigurome e trazomata li e bullizomatar ko interneti. Siguronele se nëse të hedha problemi apo të hedha ndëje gabimi ko interneti, tu meni si nenot ka leqe, li mund të ndimonen le. Qërdion hapime tu mare ndjenjenje. O rastja ka të merë motovena se sar përballinena o stresi, apo mënyre se sar përballinena o problemja ka i sinensa ki mosha lenji. Mund të ven shembull jallaqe. Te ven kokori gjinde, ndaje shenjenje anglalko kokori dukhajpe. I si o izolimi social, o ankthi li o stresi. Ko rasti o adoleshenti tu maro de la duma këllaqe. Magjikonele, po siguronele ka tu mente ven sofora pashelete. Motoven ndjenjaha li shukar habipe. Motoven ka ekzistonela ndihma profesionale. Përpiqinjon te inkurajonen le. Tojmaha ko diqipe o piqe leqe zorale. Siguronjon ka te therenje komunikimi sinqeriteteha. Li hapime. A ke ili e këqi but rëndësiaha. Ndërsa o dipe mbështëtimako, ndë e qeqe, ka kokori duka djolla, i si but rëndësiaha, i si rëndësiaha somollaha të thoven ili o kufije tu mare. O kujdeso pe vetejaqe i si thelbësori, nëse kamenat e qëndronen, përfshime. Po but li të siguronjon ka akia, të na ndikonel përfundimisht ko shëndeti tu mare godjako. Isuse, kai buzi go. Isinemri Meko Studio Mikeshe Kamliali, ndiqineno programi Shpresa Tuqe. Avdie ka da dume dukhaj maqi vete, ka isi ek veprimi ka qerela ndo e qe, ko përpiqi peraqi çlirope, a këtar ko stresi emocional. Isi ek qi ka ndodhinella sofora ki adoleshenca, po ka na përjashtonjolla iliko manusha, ki mosha po bari. Ki pjesa nglalle programeqi, terahan dahimetu menca ca informacionja, a këna. Ka ndahina tu menca o diaka i Bibla o fronella, e prindërjenje ki mënyra, ka ollate ndimonene tikinen pumare, e kokori dukhajmaqe. Ilisoqo kokori dukhajpe, kana ptha përpiqipe kokori mudarimaqe. O mund të krionel kokori varësia li të shkaktonel dëmja ndryshome, ka kërcënonena i jeta. A këlla arsyeja nëse o adoleshenti të maro apo jek personi pashe të menca, përbadhi njona a këlla çështje jaha. O hapi angllall i si të mangjen ndihma e që profesionistetar, cilësome e shëndeteqe e godjako. Den dume e doktoreha e familjako, drejtomaqe ko personi apo klinika kamli. Palase fillonden a këva ulltope, uço, lia schaca loko, a ke ca ideje ndihmomaqe të mare adoleshente. Përbalomaqe ndjenjenca vështirësome, ka mund të ven kopiri Pedromeko. Jeka këta ko ndjenje vështirësome i si, o qimonaka na ujdinjona kur. I qa që i si akia, i perëndia premtonele tikinen të mare e ki jeke ardhme, li jek shpresa. O ka ndihmone lente ka përzeneno rrethane ka ndodhinena këna. O adoleshentja mund të na diqena kja qia këna. Liona arritinena të haven. Se saro devel punonela ki jeta lenji. Sarte ka mëll të vel, inkurajonen len, të paqane devle, li te pritinen lesta. Mund të ndahinen lenca ko psalmi, kapitulli Sarandu Shov, vargu jek, o psalmi kapitulli Bishefta, vargu deshu shtar, o hebrenje kapitulli deshu duj, vargu jek i litrin, liodume urti, kapitulli Bishutrin, vargu deshohto. O këshillusja sugjeronena, ka të nxisinen e adoleshentjen, të mendonen vaversoj, e jetaqe pumari, ki po angllall, ti të kujtonen ka, o ndryshimi mangjella koha. Ndihmonele të haven se na tena problemi, nëse përparonena na bërkasi gjardune, apo a bërka po hali, so muqinena. Jek shprehi pellaqoi si, ilja kja qi, ka na khadjoll premtomaha e adoleshentjen të mare, me ka vav tuha o t'ka, ndërso tu phireha, mashkara ka le vështirësijate, li pritine o sastjo pe devleta. Jeng ndjenja vaver ka përballonjolla butfora jek adoleshenti, ka dukhavella pi vete. Me kam lolla pete ndikonjovav, i çaçei si akia. Ka o Jezusi lejonda te durden sale, te tallinen sale, li te kryqizonen sale ko kryqi te merelsa. O poqinda o çëmjemi, çdo çimunaqe gabome. O çorda porrat li dinda men hiri, kam li pe li fali pe. O kam li pe leko nikedha avri i dar. Lexonen toqi jek Pjetëri o kapitulli duj o vargu bishushtar, li jek Gjoni o kapitulli shtar o vargu deshohto, puqen tu mare adoleshente, Cesar Kamedha o vjeqetik netik no, ka i si stresome. Të ledh ndjenjenca pire, a ka rekomandonel sa e tikne të dukhavësa pi vete për ballomaqe o ndjenje negative? Mangjene adoleshentetar të raqhell tri ngjere, qerimaqe ka kamedha të dukhavel pi vete. Sa shembulli? Të shkërnel koditari të del duma e qemi koha, ose të qedh jek phiri pe apo të prastall. Jek shpreja llaçi, sugjeromaqe ole, i si akia. Mena i sinom njek personi ka meritonava ndëshkope. Me i sinom njek personi darando, li meritonava te vav kuptome. Somollaha ka tumen mund të penen, i si. Tu i sinançmëjme, manje li thava dar, ka tu dukhave atut. Akeli e këndjenjava ver ka mund të pushtonel jek adoleshente, ka dukhavella i vete. I perëndia brakti ndaman, po i qa që i sjakia, i perëndia ka mela men po but. Liov kur na ka muqel, li kur na ka braktinel, amen. Shpjegonele adoleshentjenje tu mare, se o kami pe devleko i si të jeta, na reshtinela li na shudrolla kur. A se këqina muqinela të ndahinela me na këtar ko kamli pe leko. I perëndia siguronela me një mëshira lihiri. Ndahinen lenca ko hebrenje. Kapitulli shtar vargu 17. Kapitulli 13 vargu 5. O Efesianja kapitulli 2 vargu shtar li 5. Li o Romaqa kapitulli 8 35 li 31. Ament herai tendenca te dahe de vlei karakteristike manusheqi, po karakteri perëndiako na ngjajnella e karaktereha maro. I ndjenja e braktimaqi, a këta ko manushake jeta mari, na pendiolla pe ka i perëndia, ka qeli e këqi saramende, penella e adolescentienje tu mare, te lexonene karaktereqe e perëndiako, li te diceno shëmbullia e paqamaqe leta, ki jeta tu mari, li ka o manusha nane paqame, jek shprehi pellaço lenje ka velsa. O manusha mund te braktinen man, po i perëndia na ka braktinella men kurr. O diaka tu menje mund te pendiolpe, adolescenca tu mari, a kia i si ka mete theravsi ka do ka, ili nëse na havava i pranje de vleqi, na pendiolla pe se ov na ne pashemande. Jek mënyra vaver, ka jek adoleshenti duk havedha pi vete përjetonedha. A kia i si, ka na ka dhen ki gjendja te ndryshonen i çaçe, i si a kia. Ka men pranonaha e Krishte o qella men je krijesa nevi. Kujtonen tu mare adoleshente, se kam lodha pe koha ripërtëromaqe i godi, o trupi li i fryma amari. Po premtonda, te ndryshonedha men, Bivarsia ko e mënyrata se sar hadiovaha, i perendia i si, paqanduno li diqedha o premtimja pire. Ndahine lenca o gjoni kapitulli deshu panç o vargu deshu panç, o Korintasve kapitulli panç o vargu efta, o Filipianja kapitulli jek o vargu shov, li o Hebrenja kapitulli desh o vargu bishutrin. O ndryshimja i si, të vështira, po i si muçime, Nëse adoleshenti të maroj si i gatshëm, ndihmonen ole te ledh ki konsiderata të rogjere ka te përmisonen ki jeta piri, nëse o na duk havedha veqe pi vete. Jek duma dobime i si, meqer do ndrysho pellaçe ki kalome, mund te qavlen pale. O diaka tu men, mund te penen tu mare adoleshenteqe i si akia. Guzo njoli festone o ndryshimja tikine, pozitive. Jek ndjenja vaver ka adoleshenti tu maro mund te përjetonell, li te shtynell te dukavelli vete, i si. Hadiovava sikur i perëndia na falin la man, po i çaçe i si akia, bivarsiako se saro adoleshenti tu maro di qelli vete piri. I perëndia di qella të ren, sar shenjtërome, e shkakteta o llata ka o Krishti qerdako kryqi, i si vështirë te imagjinone, po i perëndia falinda amen plotësisht, ka amen motova mëkatja mare, ovi si gati te falinella amen, li te pastronella amen, bivarsiako se qizom gabimja mund te theraha qerdo. Ndahinene adoleshentea tu mare, o Kolosianja kapitulli jek, vargu bishu duj, o Kolosianja kapitulli jek, vargu deshu trin li deshu shtar, li jek gjoni, kapitulli jek li vargu e nja. Sofora men theraha polloqite falinajva veren, se sa i vete amari, fuqene adoleshente tu mare, sarthea muqimete falineva veren ki jeta tiri, a mund te zbatoneolla parimja, e vete jaqe tiri? Jek duma dobiaha i si akia, i perëndia mund te ndihmonella men, te falinaj vete amari, liodiaka atu men mund te qerenlla, i si te ndahinella sinceriteteha, jek historia ko jek e qe mëkateta, ka tu men thena qerdo, o motoj pe tu maro, se sari perëndia falindatu men, li sa staqardatu men. Diqengo djate ka o ndrysho pe, mangjella koha. Kujtonen tu mare adoleshente, o çaçi pe perendiako, li mangjen ndihma profesionale. A jall o ka puçarell, se sar përballinjolla po shëndeteha, e streseha e jetako. Paqano planja mrekullome e perendiaqe e jetaqe leqe. Mikeshe kam liale, a vili i koha të ndahinjovaha. Po sar sofora, ka maha te kujtonaha tumen, se mund te shunen pale akva programi, sa eli programja va vera shpresa tuqe. Ko YouTube li te ndahine len tu mare mikeshenca. Roden të vërë shpresa tuqe, li karaqenot ka akëlla programja. Somollaha, çdo puçimaqe mangji pe apo nëse ka menat e ndahinen, tu mare historia amenca, inkurajonaha tu men të shkërnena menje jek lidh ke Andresa të vërë Albania, kutia postare Shellutria nda Tiran. Të biçena me një emaili kitvralbania@gmail.com ose të shkrojnena me një jek mesazhi ki faqja Mariko Facebooki ili Instagrami TVR Albania. Amin uronaha tumen je kurko bekome li shukarte shunaha me ko programja kadena, veçanërisht informacionjenca dobime. ITVR Albania prezantonella. Shpresa Tuqe.